Prishtina Mall është qendra më e re tregtare e cila do të hapet në fillim të vitit të ardhshëm. Kjo qendër ka një koncept unik në rajon, sepse është projektuar nga Lugarda Law Architects që janë nga New Yorku. Më shumë se 240.000 metra katror janë ndarë për Prishtina Mall, e cila i përmbush standardet më të larta botërore. Kjo qendër do të ketë edhe një hapësirë të gjerë si parking për plot 5.000 vetura. Prishtina Mall është në bashkëpronësi të biznesmenëve vendor dhe menaxhohet nga Sunrise Sierra, kjo kompani e cila menaxhon shumë qendra tregtare në mbarë botën. Prishtina Mall ka mbi 250 brende, duke përfshirë brendet vendore dhe ndërkombëtare, shumë prej të cilave do të hapin dyqanet e tyre për herë të parë në rajon.